mes zonës nuk është zbërthyer. Ka ende punë për zbulimin e plotë të krimeve dhe viktimave të komunizmit. Dosjet e bashkëpunëtorëve të sigurimit të shtetit do të publikohen në një faqe të posaçme. Në një takim të posaçëm ku mori pjesë dhe deputeti çek Pavel Zaçek, u theksua se tashmë disa studiues të rinë kanë nisur punën. Nisma ka marrë dhe mbështetjen e deputetit të Partisë Demokratike Agron Shehaj. Sa më shumë të aksesueshme nga gjithë bota, ku njerëzit mund të dinë se çfarë ka ndodhur. Në 6 muaj një grup të rinjsh kemi hedhur një online të aksesueshme nga gjithë bota mbi 44.000 profile të ndarë midis të ekzekutuar, të dënuar, të burgosur, të internuar. Të dhënat e para priten të publikohen shumë shpejt. Komunizmin do të kthehet në një platformë për të denoncuar dhe zbuluar krimet e komunizmit. Një ekip kërkuesish të rinj të angazhuar për zbuluar përgjegjësit e krimeve do të publikojnë emrat e tyre. Për deputetin Çek, hapja e dosjeve nuk sjell asnjë pasojë në shoqëri. Nga Çeki kemi nisur hapjen e dosjeve që herët pas si ndalim ligjor. Dosjet e plota të bashkëpunëtorëve dhe punojësve të sigurisë së diktaturës janë hedhur të plota në internet. Në faqen e Institutit Çek për studimin e komunizmit gjen edhe dosjen e ish presidentit Havel apo të çdo kujt tjetër. Hapja e dosjeve nuk ka asnjë pasojë, por ka shërbyer për transparencë të madhe. Për studiuesin Uran Butka, propaganda e ngriti komunizmin në mit. U ngrit kështu ky mit i rrejshëm për ngjarjet historike dhe udhëheqësit komunistë, sidomos kulti për Enver Hoxhën, që u rënjosën në kujtesën e popullit me mjetet të propagandës së papërballueshme komuniste, të mashtrimit të përditshëm të teksteve të mësimore të gjitha niveleve të shkollave. Studiuesit nënvizuan në rëndësinë e zbardhjes së të vërtetës si një mundësi për të shikuar përpara dhe për të mësuar prej së shkuarës.